Në qytetin e Përmetit është promovuar libri Nuri Dragoj, Nuri Dëshnicës dhe i Përmetit. Një monografi e autorit Gëzim Voda kushtuar figurës së studiuesit, historianit dhe publicistit të njohur nga Dëshnica, Nuri Dragoj. Aktiviteti mblodhi personalitetet të kulturës, studiues, përfaqësues të pushtetit vendor, duke kthyer këtë promovim në një ngjarje me vlera për jetën kulturore të qytetit. Autori i monografisë Gëzim Voda në fjalën e tij vlerësoi kontributin e jashtëzakonshëm të Nuri Dragoj në fushën e historisë dhe publicistikës, duke theksuar se veprat e tij përbëjnë një pasuri të çmuar për trashëgimin kulturore dhe studimore shqiptare. Indicjen për këtë punim timin monografik për Nuri Dragojin e kam marrë nga vetë ekzistenca e tij, nga qenia e tij, si një historian, një publicist, një krijues modest, po me këmbë tokë, që ka punuar pa e dhënë detyrim kush, po duke thirrur bota e brendshme e tij, ndërgjegja e tij, i brumosur tamam me një detari shembullore. Dhe unë jam një ndër shokët e tij, bashkëudhëtues të tij në 20 vitet e fundit. Kemi qenë pjesë e shoqatës Dëshnica, kemi krijuar bashkërisht me të edhe me të tjerë. Dhe ai përveç se ishte nënkryetari i shoqatës dhe kryeredaktori i gazetës Dëshnica, e cila vazhdon edhe sot botohet, ashtu me probleme po votohet, kishte një përkushtim të jashtëzakonshëm dhe dashuri shumë të madhe për vendindjen e tij, për Krahinën, Dëshnicën dhe për Përmetin. 3 librat e tij të parat i kanë Dëshnica dhe Dëshnicarët, veç 2 monografive po për Dëshnicarët, dhe pastaj pjesa tjetër ishte edhe në shkallë kombëtare edhe për Përmetin. Po e them këtu me që është rasti, janë 26 vëllime botime të tij të bëra në një periudhë 16 vjet, 17 vjet, gjithsej. Ky është motivi, më thënë drejtë, që cili do mund ta motivonte për të shkuar këtu. Më të veçantat për Nurin, them, është sfida. Sfidat që ka përballuar ai në jetë, që nga rinia, po them, e hershme e tij e deri vonë. Sfida e parë e tij ka qenë çështja e mbarimit të shkollës mesme dhe nuk i dhënë drejt studimi. Mbaruaj me rezultate mjaft të larta dhe gjetën pretekst sepse jati i tij ishte i internuar nga nazistët gjerman dhe mbasi u lurua mbas një vit e gjysmë qendeja, u paragjykua. Domethënë se mos kush e di, ai dalja gjallë nga kampi naziste, ndofta kush e di mos e kush e bë shërbime. Dhe kjo ishte paragjykuar, ndërkohë që ai kishte motën e kishte pjesë të Partisë Punës që vjen. Dhe kjo një sfidë personale e tij, të cilën ai ka përcjellur me këmbgulje, me luftë e arriti të marrë arsimin e lartë. Sfida e dytë e tij ishte me vetveten profesionalisht, sepse ai mbaroi studimet për mjek veteriner dhe ju përkushtua gazetarisë, ju përkushtua publicistikës në mënyrë vullnetare. Dhe kjo pjesë e vullnetarizmit të tij e bëri atë që të njihet e të vlerësohet sepse ai i shërbente dhe gazetarisë si profesionist pastaj më mbrapa. Pjesa tjetër ishte sfida e tij ishte me kohën. Sfida e tij me kohën ishte sepse ai në gjatë kohës që ju përfshi monografive, jetëshkrimeve për figura të rëndësishme siç është Kasan Tërbeshqina, siç është Mentor Përmeti, siç është Xhevari Spahiu, siç është Ethem Qerimi, që janë personalitetet të kulturës, të shkencës e tjera. Ai pikërisht gjeti momentin që ju përkushtua edhe çështje me karakter kombëtar. Ndërkohë, gjatë aktivitetit, u theksua se rrallëherë ndodh që një figurë të ketë marrë kaq shumë vëmendje nga krimtaria studimore dhe letrare, sa doktor Nuri Dragoj. Është kënaqësi të jem mes jush në një moment të respekti dhe vlerësimi për një figurë që ka dhënë kaq shumë kësaj treve dhe gjithë Përmetit, zotit doktor Nuri Dragoj. Ky libër që promovohet sot sjell jetën dhe veprimtarinë e Nuri Dragoj, një pasqyrë punës e përkushtimit dhe e vlerave që ai ka lënë pas. Ai jep dritë mbi kontributin e tij dhe mbi rrugëtimin që ka ndërtuar me përkushtim në komunitetin e vet. Në Përmet ne kemi fatin të kemi njerëz që nuk kanë bërë zhurmë, por kanë lënë gjurmë. Dhe Nuri Dragoj është pikërisht një prej tyre. Sot përmes këtij promovimi, ne kujtojmë shembullin që duhet t'ua tregojmë brezave që vinë, që të kuptojnë se vlerat e vërteta ndërtohen me punë, me dije dhe me përkushtim. Kur flasim për Nuri Dragoj, respektojmë jo vetëm ato si studiues, publicist, jetëshkrues e njerëz, të cilat shprehen në këtë botim për të cilin jemi sot së bashku,
por nxisim dhe japim mesazhe respekti për cilin do që përkushtohet për vendlindjen dhe kombin shqiptar, historinë dhe vlerat e çdo elementi të traditës e të adetarisë. Sikurse mësohet nga ky botim, Nuri Dragoj përfaqësoi tipin e njeriut vullnetmadh për të shkruar histori të mirëfillt, të qytetarit të përkushtuar për të nxjerrë në pa vetëm vlera pozitive, të studiosit të paanshëm e të ftohtë në gjykim rreth të vërtetave lokale e kombëtare. Në këtë aktivitet, Këshilli i Qarkut Gjirokastër nderoi 4 emra të njohur për kontributin e tyre në shoqëri: Sabri Lumani, i vlerësuar si një adetar antifashist, si dhe Tomor Çaushi, Skënder Hyseni dhe Anila Rexhepi, të cilët u vlerësuan për kontributin e spikatur në fushën e arsimit. Ju falenderoj shumë, sidomos zotin Gëzim, që ka humbtuar dhe nxori në pa figurën e babait tim, Këshillin e Qarkut, si dhe shoqatën Dëshnica. Një falenderim të veçantë takon Këshillit Qarkut Gjirokastër, shoqatës adetare Dëshnica, për blesimin që i ka bërë babait tim në fushën e mësimdhënies. Faleminderit për xhaxhanin tim për certifikatën minimës për shnjës Qarkut Gjirokastër dhe shoqatën Dëshnica adetare. Përgëzime mësuesve që u nderuan edhe zotit Sabri për kontributin e tij. E kam detyrë si mësues i vjetër të përgëzoj edhe paraardhësit e mi. Promovimi kësaj monografie vjen si një tjetër dëshmi e rëndësishme e ruajtjes dhe promovimit të figurave që kanë lënë gjurmë në historinë dhe kulturën shqiptare.